Quhet procedurë thjeshtuar e deklarimit dhe mundëson çdo ganimin drejtë në magazinat e kompanisë pa kaluar më parë nga dogana. Aplikohet për herë të parë në historinë e doganës shqiptare në kuadër të lehtësirave për biznesin. Pasi malli kalon pikën kufitare, nuk shkon më në ambientet të doganës, por drejtë në magazinat e kompanisë. Një proces që bëhet nga dogana, këtë po bëjmë vetë tani. Një person i autorizuar i saj kryen procedurat, përpilon deklaratën dhe e dërgon atë elektronikisht në doganë. Gjëja e re që bëm neve, mbyllëm tranzitin vet. Mbas mbyllja tranziti gjenerohet numri manifestit dhe me këtë lidhet deklarata e doganimit. Që po e printojmë tani. Do marr një numër regjistrimi, ndërkohë doganieri automatikisht do i dalë në sistem, do t'i japi numrin e pranimit, pastaj do printohet. Dhe do vazhdoj shkarkimi i kamionit. Një procedurë që më parë zgjaste gati një ditë në dogan, mbyllet brenda pak minutash. Mbi të gjitha, rrit transparencën, ul burokracinë, sepse eliminon kontaktin fizik mes biznesit dhe punonjësve të doganës, duke e bërë procesin elektronik, duke e bërë atë transparent dhe duke shkurtuar edhe kohën, edhe kostot për të gjithë. Sa më shumë biznese të cilat respektojnë ligjin, janë të ndershme, nuk kanë detyrime ndaj doganës dhe tatimeve, ta përfitojnë këtë status që na e mundson edhe kodi i ri doganor që ka kaluar në parlament. Administratorja e kompanisë së parë të autorizuar tregon se përveç kohës, kursen edhe para. Përveç kësaj që kemi facilitet shpejtësi në kryerjen e operacioneve, ne kemi edhe një përfitim monetar normal, sepse gjitha këto mahune në kohën që këto rini në për porte, në për dogana, të gjithë shoferët pagueshin me kontrastali, me pagesa të ndryshme, dhe kështu që kjo na ngarkonte me kosto të jashtëzakonshme. Përveç asaj, jo vetëm këtë, por ndërkohë dhe disa kosto operacionale që ne kemi, ne këto i eliminojmë plotësisht dhe me llogaritë që kemi bërë ne të pak ne si kompani nuk e di të tjerët. Domethënë ne arrim që të kursejmë gati 4-5000 euro në muaj, që domethënë është një kursim për kompaninë shumë i rëndësishëm, që shkon gati në 50.000-60.000 euro në vit. Drejtoresha e doganave për llogaritë në rreth 150 numrin e kompanive që mund të përfitojnë nga këto procedura, pasi të plotësojnë kushtin e korrektesës në marrëdhëniet me shtetin. Kanë mundësi aplikimit të gjitha kompanitë së pari për të bërë pjesë e procedurave thjeshtuara dhe pastaj për të marrë statusin e operatorit ekonomik të autorizuar. Bizneset që do aplikojnë do kalojnë në këtë filtr, por ne kemi llogaritur që mbi 150 biznese që operojnë, jo vetëm Tiranë, po edhe biznese rajonale, do mund ta marrin atë dhe do mund të kryhet procedura deri në shkurt të vitit që vjen. Pra deri në shkurt të 2015-s ne do kemi përmbyllur fazën e jo vetëm të aplikimit, po edhe për zgjedhjes së kompanive. Përveç kryeministit Rava, në këtë pilotim ishte prezent ministri i zhvillimit ekonomik Ahmetaj dhe i financave Cani.